Zbulohet arsyeja pse nëna e Donaldit e urrente Bora Zemanin. Çfarë ka ndodhur me raportin e këtyre të dyjave? Padyshim që lidhja e Donald Veshaj dhe moderatores Bora Zemani ka bërë një bujë të madhe në rrjetet sociale për ditë e ditëve me radhë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Sigurisht që Donaldi ka folur edhe për lidhjen e tij në shtëpinë e Big Brother VIP Albania ku ka qëndruar i izoluar prej më shumë se 4 muajsh. Në moment që prindrit e Donaldit kanë ardhur në shtëpinë, i ka dhënë dritën jeshile aktorit. Përsa i përket lidhjes së tij me Trixën, pasi Donaldi dhe Bora kanë patur një lidhje toksike me shumë zënka të cilat nuk i çonte drejt një të ardhme së bashku. Gjithashtu, arsyeja që mamaja e Donaldit nuk dëshironte që Bora Zemani të ishte në krah të tij, padyshim që mbetet edhe pjesa që Bora ka një djalë, Arborin, me DJ-n e famshëm Vim Veli. Por gjithashtu për faktin se Bora Zemani është më e madhe se Donald Veshaj dhe sepse ata të dy xhelozonin tepër për njëri tjetrin dhe nuk mund të kishin një marrëdhënie të shëndetshme.